as kush sot nuk kanë kohë për asgjë. S'ka njeri që nuk punon, s'ka njeri që s'ka pare. Në gjysë shkoj në shtratë, në vetë flaj. 3-4 i mëngjesi da du të zgjohem në ora 6. Se unë e qora në 5! Kjo është kur e përësit Adelina Ismailin në AliExpress. Po, ajde dhe Gjaliu, që ka lidhje si Gërgjaliu, si Bojargji ju, a më deni. Qish bon si je aje mojrë? Unë jam tiger, vatë. U pjaqëra të e. S'ke shkush që më nëllë. Unë e menoj që shtë thuni. Koncentrohu, Rona. Kemi me u organizu, mobilizu, me ta gjithë një nuse. Hajde për hajër, inshallah. Hajde ishë në minës të dhe nuk shrije që ka me gjithë nuse. Qa ka me. And I love you, but I can't say you. Të kanë të dhe sen se nuk i ki papuqe. Joj not. Më si kompirë me vlogë. Rona, Rona. Mira, mira, motra jemi, të gjitha një emër kemi. Motrat Mustafa, për zërë.